i Rozenborg që filluan mjaft mirë në fillim, mirë po përsëri e gjetën veten aty ku u desht. Për së pari herë sa e di unë në 8 finale është kualifikuar Fenerbahçe. Po, rikthehet futbolli turk në... Po, sigurisht se kjo ekip do të kërkoj që të shtyje sa më tepër që mundet. Ashtu si shtash, në përgjithsi janë ekipet të cilët janë pritur edhe të gjenë kualifikimi. Edhe pse ka pasur mjaftos cilime, erdi në pyje që shembull Liverpoolia do të kualifikohet apo jo, mirë po ata në fund do me thane të reguan madhërinë e tyre, nëse mund të them ashtu, dhe u gjetën në të të finale. Mjaft kështu të them qift, për tash paka shumë janë kualifikuar të gjitha ato ekipet të cilët janë pritur, me disa do me thane befasira, do të them aty PSV Eindhoven, e cila nuk u kualifikua këtë vit.